Po po e kam pa. Ah, okay. Kështu që i mendim do ta kesh ti apo ke ndonjë kundërshtim? Mund të ma thuash? S'po të them sen mu. Ah, okay. Forcément. A bani pyetje atis? Po, no, Samet. Oh, përshëndetje, Samet, se arroba. Edhe me Sametin e kërpati nga port ofer. Ku je mërë ti? Ska je ti? E une a njeri, si që. A mdo këtë mua e keni kalu një natë që dhe në hotelin e Ismajom? Po, si stalaushin nga pa ishin zhurëm, pa ta. E kena kalu natën, po të ku vishtë, ku më thonë, më vërë. Edhe Samete ka qenë një nga përkrasit e Vlorës në finale. Po. E falem dhe ojë shumë. A zdo me nga të regu njëherë. Ma shumë. Qka diqka ma shumë, Samet? Qka, Samet? Fëll? Jo, veç deshta me vetë, a ka marrë Vlora banore? A, nuk e di, jom të menu halacën. Vlora, ko ka të ishë ju dit? Vlora, u knaqa, e shumë jeta e mirë. A kështë pa që me pa Vlora banore? Po, on e po, mine. A disa bo një pytje e Vlora së shkurt? Fëll, bërë. Vlora, kështë arë për mu, po jo. Qa? A kështë arë për mu? Qështë për thëtë? Po pyta, a ishë shkurt një të smajon për bardhen? A. A. Tu ka nëjë mikrofonin, që ku e keni mikrofon tjetër aty ofër? Se nuk e do gjumë përgjigjen. Nëse nuk ishe mirë me femna tjera, isha ardhë. Ka është barë, ti e din? A e ki fjallin nga kjo moment? Po. Ha, barë? A i re pishman që e bune këtë pytje? Jo pishman si vjallë, disa me bona pytjen për me mu përgjigja, jo? Po që është mirë se ardhur, amo... Gjatë fjallën që ata zbesoj që i kishë ndodhen. Qa? Që i tha nëse ishe mirë veç me mu. Une këtu jina lojtarë dhe du të mirëna me se cilin. Edhe ty me se cilin këta. Po, me që atër kështë pas pak mazor me mu. A se kishë pas? Jo me ti e kom shumë letë me ti. A? I bi shkurt me ti, letë. A, o, o, o. Maria? Kishë pas kush më marë me ty, Vlorë. Veç hajtë këto. O, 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 E qaj dhe këto të? Ordis! Ullë të matë Samet! Samet! Pra Samet! O Samet! Samet legendje! Samet e një! Respekt o Samet shumë për ty! Ordis! Pa në derë që ma omë! Kush? Kush po do me fojtë? Po këzem! Rallë parë! Se kena këtu Elhamën! Nuk e kena këtu Elhamën këzem! Jo, jo, s'ka gjo! Rallë parë përshëndes Vlorën! Si ishë banore që është edhe si është aty në skenë, po kisha një pytje për ty Ardisa. Për mu? Do kisha shumë dëshirë që ta shifja Vlora në këtu në mesin tonë, edhe lojën e Sametit, kur tjetë Vlora këtu mrena. Onë është nda, ka mërë distancë nga banore tjerë, ndoshtë e do një person dytë që të përshjet qik më shumë. Nuk e di a jeni gati ju për atë Sametit. Gzemë, nuk menoj që ju jeni gati, asë publiku me po atë Sametin romantik, që shë ja shprej dashnin Vlorës. Që shka ndodhë natë natën e hotelit aty një të majom. Aha, po se, veç një pëlqim për Vlorën në ku posë dërë sot Firshenel. Nuk i faje, pëti. A ke posë edhe për tjera, se po harroj Samet. Jo, së shtë të rëtjit. A ke posë pëlqim e tjera, nuk ke posë? Ja. I ke posë disa takime të një të majom. Kësh prip, disa...